Dhe më duket se kemi ardhur në momentin më të rëndësishëm të mbrëmjes. Ky është një moment shumë i rëndësishëm sepse publiku ka votuar dhe tani pret që ne të shpallim fituesin e çmimit të parë. Publiku, ju lutem, mund të uleni? Mund të uleni sepse bllokojmë kamerat që do të fokusohen tani tek dy triumfatorët e vërtetë të kësaj mbrëmje, Senadi dhe Ergi, që ne do t'i mirëpresim fort tani. Ergi dhe Senadi kanë shkëlqyer në këtë edicion dhe mbritën në këtë finale të madhe. Ja ku hape dera dhe jam mikpritja jonë në këtë moment finaleje. Senadi dhe Albani. Tuna. Njëri prej tyre do të shpallet tani fituesi i edicionit të tretë të X-Factor. Ky është një moment shumë i rëndësishëm për ëndrrën e tyre që nisi shumë muaj më parë, gati një vit më parë në televizionin Klan. Ne tani do të kemi një fitues, publiku e ka marrë vendimin e ti. E falenderojmë që ka qenë me aleat me ne në këtë proces votimi. Një tjetër talent do të promovohet tani në televizionin Klan. Jam e bindur që gjithë situa janë të ky format. Jam e bindur që shikushmëria ka qenë në kulm sonte. Ka qenë një finale e paharruar. Njëri prej tyre do të fitojë, cili do të jetë Ergi dhe Tuna apo Senadi dhe Albani. Njëri nga të dy do ta fitojë. Do t'jetë një fitore e merituar. Mund t'jetë Ergi dhe Tuna, mund t'jetë Senadi dhe Albani. Çmimin e parë duan dhe mentorët. Do të kemi një moment spektakolar tani. Do të kemi një moment shumë të bukur. Kompania lider në realizimin e eventeve Klas do të sjellë tani një moment spektakolar. Le të shpërthejnë letrat me ngjyra. Le të shpërthejnë duartrokitjet tuaja për fituesin e këtij edicioni të X-Factor, që është një fitore shumë e merituar. Fiton X-Factor 3, Ergi! Ergi! Ergi Bini! Fituesi i edicionit të tretë të X-Factor. Dhe çmimi i dytë i merituar, Senad Rahmani. Dy superyje të këtij edicioni, dy suksese të sigurta. Ja ku është kampioni i shqiptarëve! Shkodra, Shkodra fiton përsëri në këtë edicion. Bravo Shkodra! Do të ftojmë tani të gjithë finalistët e X-Factor, finalistët. Woo! Do kemi kohë të festojmë. Do kemi kohë të festojmë në kohin në Fusion Bar Restaurant ku na pret një festë e madhe. Ergi, çfarë do të më thuash tani? Urimet më të mira, fillon një karrierë e re për ty që nisi në maj. Kaq emocione sa kam, nuk ndalin edhe shumë fjalë.
Për shmes të malën Vera Grabowska që bani këtë sken ka që malë shtore dhe mundësin qdo të riut. Për shmes gjithë stafin, për shmes Alketa Besiun, Jurin, mentoren dhe me Tuna, edhe gjithë shkodrën, gjithë Shqiplin. Uri me familjes e Ergit, keni lindur një star, ky është Ray Charles, ky është Louis Armstrong u i kove të sotme. Dhe ka zbuluar X Factory, jam e bindur që do të bësh karrierë. Bravo Ergit, mbyllet me një super vokal dhe një super zbulim këtë edicionit 3 të X Factor. Falenderit shumë që na keni ndjekur në këtë finale të jashtëzakonshme. Juftojmë në fest të gjithve. Faleminderit publikut që na ka mbështetur gjatë gjithë këtyre javëve. Faleminderit shumë televizionit Klan për këtë super prodhim, të gjithë sponsorëve dhe partnerëve tanë në mënyrë të veçantë Vodafone. Dhe një falënderim i veçantë në fund, me që kam falendëruar shumë njerëz shkon nga ana ime për familjen time. Faleminderit shumë që keni qenë me mua, jeni frymëzimi im. Natën e mirë dhe miru takofshim, X Factor 4 do të jetë më i bukur. Natën e mirë.